Për një arsye të caktuar, nuk është e njëjta gjë. Ai kanë pas kundërt një person. Sepse nuk është hera parë, nuk është hera parë që dëgjojnë në tek guru. Sepse arsye pse ti e boni ishte si egla. Hajta injorojmë, nuk ishte njësoj si egla. Hajta injorojmë Francesca, mos i japim zë, hajtë kshu, hajtë ashu, mos ja zgjasim debatin, mos ja bëj. Unë nuk ju a bëj juve. Nuk ju a bëj kur juve. Edhe nëse ndodh. Mfal. Ndoshta nuk është gabim në një lojë, edhe nëse ndodh. Nuk është gabim në një lojë. Po pse kështu cilësohen? Po po kështu cilësohet një lojtar i fortë? Të injorosh njerëzit? Po s'e konsideron lojtar i fortë. S'më konsideroni mua? Ndoshta. Nëse nuk do më konsideroni, atëherë do ishtë gjithkohë zemër, shpirt, jetë, miropafshim, miropafshim, si që kanë qenë me të tjerë. Jo, jo, së shumë. Se që keni qenë me të tjerë? Unë zemër, shpirt, i them gjithë ditët Ledionës dhe Rjoles, por nuk është se si konsideroni, i konsideroni që shkema të punë. Pa. Që ishte kjo? Ska një dhe kjo? Se cili ka marrëdhënie të ndryshme me personat këtu? Pavarësisht se unë mundri me Julin t'i di shumë mirë që ne kemi marrëdhënie të ndryshme me njerëzit këtu, me banorët. Po. Kështu që e shoh shumë gabim në mënyrën si e shoh. Nuk e shoh shumë gabim, se për shembull unë me ty Ledione jam shumë e zhgënjur, sepse unë të konsideroja një person shumë i afërt. Dhe për një lojë, për një sfidë, më hodhe poshtë direkt nga hiçi. Kjo duhet ishte ndier, nëse keni qenë të afërt, ai duhet ishte ndier kjo kur ti dole folen atë klip ashtu. Unë u ndjevo në atë moment shumë e zhgënjur, thash Ledione për një sfidë me ty, për një lojë në skem. Si kur të nëzora në skemë? Të skemë, a ishe më nëzora. Cila skemë? Që di, po për themë për dirë sa kanë qëtë. Grupi. Ledjona, nuk... Se ti ma të skemë, ma më prishtë shumë në fundë. Jo, ti më ke keqë kuptuar, sepse këshu ke dashë ke keqë kuptuar. Jo, se nuk doni të digjoni. Sara të keqë kuptoj, unë të keqë kuptoj, sepse këshu doni, sepse ku unë ju thash, jeni duke e quar të mua betë tjetër për tjetër. Me në gjasën shumë Romeo, jo, jo, sepse unë të thash ty, jo, se unë të thash ty, unë aty, po thoja, me ishte bërë një pyetje, që me ndonë se po mundoha të bëj jetë mirë? Dhe unë thash, mendoj se ndoshta jetë mirë, do të bëj x gjë, po në fund thash, s'pesoj se ka për të dalë me këtë gjë se më duket një budallik. Po kjo nuk do të thotë se unë mendoj që ashtu është, dhe Dion, sepse nëse do në me bëj një budallik ky, dhe unë analizoj që ky do në me bëj një budallik, nuk do të se bëj dakord. Kur ti dele i thu, kur bë loja që ishe dhe Sara e përfshirë të pishina, i sekund, kur ti, vetëm Vetëm i sekond, vetëm i sekond. E din ku del kontradiktori që të loja me Shërita, i the ushtare i ullit aty në zjerë skem me jetë mirin. I thash ushtare, të thash ty? Mu edhe kësa ju drejtove, ishim të dyja. Po, ja të thash për situatën, mos më drejt, ta thash për situatën këtu. Se kur ishte jull ulli këtu, dhe më goditur mu dhe ju të dy kundra me, thash a, po, po, që keni ushtare ju, po që lidi kishet me jetë mirin kjo? A i nëzore të dy kokat me jetë mirin të skema, këtë po the. Nga të fatë kuptoj, që lidi ka juli me jetë mirë. Ta shpikojnë, ta shpikojnë, që po thotë? Ledionën në dy koka. Ta shpikojnë, pas asaj që... Nuk ishte juli lidhe farma ata në një që bërra. Franqi, po thotë që në atë moment që ti i the ushtarë njënës dhe tjetërës, ti e shëqove dhe me një fjali tjetër, që është këte e kam mendu që në fillim, e kam kuptuar që në fillim. Po, dhe unë mendoj, Ta sqaroj, qose ti atje pyetja ime, qose ti e ke menduar që në fillim, pse nxorrën skenë? Qose ti e ke menduar? E kam menduar. Po pse keni atë madje pra? Po se e kam pas një dyshim te vetja ime, e kam kuptuar tani. Kjo është e gjitha, po, vazhdoj të mendoj. Jam në Big Brother, po, po, dhe nuk gënjej, nuk dal keq. Po tash nuk po justifikon. Tash ja mendon një gjë. Do të më nxarësh më keq, nuk më nxjerr dot mua keq. Unë nuk dal keq. Kjo jam. Si nuk të drejtohem kështu, të drejtohem si të duan. Nuk je ti, nuk je ti që më tregon mua se si të drejtohem. Ja, pra, si flas, pra, shikoj si bën. A mund të flas? Vazhdo fol, po t'i jap mundësi me fol. Jo, nuk më jap mundësinë ti mua. Po, patjetër që mund t'i jap mundësi, se ju jeni ato që cilësoni a kam unë mundësi me fol. Po tani u ankove që s'mi jap mundësi. Po pikërisht po t'i jap mundësi, se unë jam ndryshe nga të tjerë. Nuk
ti bëj blog. S'kam interes. S'ke interes. Jo, ti jep mundësi. Mos paç më interes. Ti jep mundësi. Vazhdo me grupin e Julit, me budalliqet e Julit. Ja, urdo. E ka thënë mes Prime-it Lidiona nuk është grup. E keni gjerë kokën shumë qartë. Grupi. Vazhdoni, qeshni, vazhdoni, blog. E kupton pse unë nuk merrem kurrë. Ju jeni në grup, kam gënyer, provokova, të provokova. Në mes të Prime-it